Në historinë e njerëzimit ka emra që nuk harrohen kurrë, jo sepse fundi i tyre u njoh, por sepse u zhduk në heshtje. Amelia Earhart ishte njëra prej tyre, një grua që theu qiellin, sfidoi frikën dhe ndryshoi historinë e aviacionit. Ajo fluturoi aty ku askush nuk besonte se një grua mund të shkonte. Por në vitin 1937, gjatë një fluturimi që do ta bënte legjendë përgjithmonë, Amelia u zhduk pa lënë gjurmë mbi oqeanin paqësor. Avioni nuk u gjet kurrë, trupi nuk u gjet kurrë, e vërteta mbeti pezull mes qiellit dhe detit. A u rrëzua në thellësinë e oqeanit? A mbijetoi në ndonjë ishull të humbur? A u kap nga forcat e huaja në prag të luftës së dytë botërore? Sot, dekada më vonë, misteri i saj vazhdon të intrigojë botën. Kjo është historia e saj. Amelia Mary Earhart lindi më 24 korrik 1897. Ajo u zhduk në mënyrë misterioze më 2 korrik 1937 mbi oqeanin paqësor, ndërsa përpiqej të bëhej gruaja e parë që donte t'i binte botës përqark si pilot solo. Ajo u shpall e vdekur më 5 janar 1939, por historia e saj mbetet ende një legjendë globale. Ajo nuk ishte thjesht një pilote. Ajo përfaqësoi kulturën e shquar të kohës dhe u bë një zë i fuqishëm për të drejtat e grave. Ishte grua e parë që fluturoi solo pa ndalesë përtej Atlantikut dhe vendosi shumë rekorde të tjera që frymëzuan breza. Që në moshë të re, ajo kishte një pasion për aventurën. Ajo u rrit në Kansas dhe nisi të fitonte eksperiencë në fluturim në të 20-tat. Në vitin 1928, ajo u bë e famshme si grua e parë pasagjere që kaloi Atlantikun me avion. Vetëm 4 vjet më vonë, në 1932, ajo bëri historinë duke fluturuar solo dhe pa ndalesë përtej Atlantikut dhe për këtë arritje mori medaljen e fluturimit. Pas suksesit të fluturimit të saj solo, ajo mori një hov në karrierën e saj. Madje filloi të jepte këshilla për inxhinierinë aeronautike, duke udhëhequr karrierën e studentëve femra. Nga vitet 1920 deri 1930, ajo ishte një figurë inspiruese e Amerikës. Por çfarë ndodhi me të më vonë? Në vitin 1937, kur përpiqej të bëhej grua e parë që fluturonte rreth botës me avionin Lockheed Model 10 Electra, ajo dhe navigatori i saj Fred Nolan u zhdukën misteriozisht pranë ishullit Howland në oqeanin paqësor. Ata u pan për herë të fundit në Guinenë e Re dhe mendohet se ranë në oqean, pasi u ka përfunduar karburanti përpara se të gjenin ishullin. Gati një vit e gjysmë pas zhdukjes së tyre, ajo u shpall zyrtarisht e vdekur duke qenë vetëm 41 vjeçe. Zhdukja e saj ka mbetur një nga misteret më të mëdha të aviacionit. Avioni i saj nuk është gjetur kurrë dhe kjo ka nxitur dekada të tëra teori konspirative dhe legjenda që ende e mbajnë jetën e saj gjallë në imagjinatën e publikut. Megjithatë, legjenda e saj nuk ka vdekur. Ajo u nderua me National Aviation Hall of Fame në 1968 dhe National Women Hall of Fame në 1973. Emri i saj është përdorur për aeroporte, muze, ura, shkolla, libra deri tek një krater në hënë dhe një planet i vogël. Jeta dhe arritjet e saj janë rikujtuar në disa filma, dokumentar dhe libra, duke e bërë atë një ikonë të pavdekshme të guximit dhe sfidimit të kufive. Crash and sink theory, teoria e përplasjes dhe e zhytjes, është më e pranuara nga të gjithë. Sipas saj, gjatë përpjekjes për të kaluar botën përqark, ajo dhe Nona nuk arritën të gjenin ishullin Howland, një pikë shumë të vogël në oqeanin paqësor, ku planifikonin të furnizoshin me karburant. Në përpjekje për të lokalizuar ishullin, ato ranë, duke humbur kështu kontrollin mbi avionin e tyre Electra.
Pa ndihmë dhe larg çdo shenje të ndihmës, avioni u përplas dhe u zhyt në thellësitë e oqeanit. Shumë përpjekje të mëdha shpëtimi u organizuan menjëherë pas zhdukjes, përfshirë kërkime me anije dhe avion nga Shtetet e Bashkuara dhe vende të tjera, por asnjë pjesë e avionit apo mbetje trupore nuk u gjetën kurrë. Ky fakt ka bërë që historia e saj të mbesë një mister i madh global. Megjithatë, pavarësisht mungesës së provave fizike, teoria e përplasjes mbetet më e besueshme. Një teori tepër intriguese për zhdukjen e saj është Gardner Island Nikumaroro, teoria e të mbeturve në ishull. Sipas kësaj teorie, ato u zhdukën në një ishull të largët, pothuajse i pabanuar. Ajo mund të jetë përplasur ose mund të jetë ulur me sukses në këtë ishull të izoluar. Aty ata mund të kenë mbijetuar si të burgosur nga natyra, duke përjetuar mungesë ushqimi, ujë i pishëm dhe kushte ekstreme tropikale. Gjurmë që mbështesin këtë teori përfshin artefakte të mundshme, si pjesë të avioneve, mjete mbijetimi dhe objekte personale si dhe mbetje skeletore të gjetura në ishull në dekadat pas zhdukjes së tyre. Megjithatë, këto gjetje janë të debatueshme dhe nuk janë konfirmuar definitivisht si të lidhura me eshtrat e tyre. Kjo teori ngjall një ndjesi thrilleri dhe misteri, sepse ajo paraqet idenë se një nga aviatorët më të guximshëm të historisë mund të ketë përjetuar ditët e fundit të jetës së saj e vetmuar dhe duke luftuar me natyrën larg syve të botës. Edhe pse nuk ka prova të pakundërshtueshme, teoria e saj për këtë zhdukje ngjall imagjinatën publike duke e kthyer atë në një figurë legjendare të aventurës dhe misterit të pafund. Japanese Capture Theory, teoria e kapjes nga Japonia. Një nga teoritë më misterioze dhe më spekulative rreth zhdukjes së Amelia Earhart dhe Fred Nolan lidhet me kapjen nga forcat japoneze. Sipas kësaj hipoteze, gjatë fluturimit të tyre mbi oqeanin paqësor në korrik të vitit 1937, Earhart dhe Nolan mund të jenë devijuar nga kursi dhe mund të jenë ulur ose rrëzuar afër ishujve të kontrolluar nga Japonia, e cila po forconte pozicionet e saj përpara luftës së dytë botërore. Disa historianë dhe teori konspirative sugjerojnë se japonezët mund të kenë kapur si të dyshuar për spionazh, duke i mbajtur të burgosur dhe ndoshta duke i ekzekutuar më pas në fshehtësi. Ndër mbështetësit e kësaj teorie janë dëshmi jo të konfirmuara, që përfshin raportime të parë së avionëve amerikan apo grave të huaj të mbajtura nga japonezët në ishujt e paqësorit gjatë viteve 37-41. Megjithatë, nuk ka asnjë provë konkrete që të konfirmojë këtë teori dhe shumë historianë e konsiderojnë atë më shumë si legjendë urbane sesa një realitet historik. Kjo teori shton një dimension të spionazhit dhe intrigës ndërkombëtare, duke bërë që misteri i Earhart të duket si një thriller i vërtetë i luftës së dytë botërore, ku një nga figurat më të guximshme të historisë mund të jetë bërë viktimë e intrigave të fshehta globale. Hetimet e vazhdueshme dhe komunikimet e fundit. Edhe pas 10 vitesh, misteri vazhdon të ndesë kurreshtin e publikut dhe hulumtuesve. Ekipet moderne, si Deep Sea Vision, kanë përdorur teknologji të avancuar sonare për të gjetur objekte që ngjajnë me Lockheed Electra. Megjithatë, deri tani nuk ka asnjë konfirmim zyrtar dhe çdo zbulim mbetet subjekt i hetimeve të mëtejshme. Hulumtuesit vazhdojnë të eksplorojnë sinjale radio dhe të kryejnë kërkime të tjera duke mbajtur misterin gjallë në shekullin e 21. Çdo vit sjell mundësi të reja dhe teori që përpiqen të shpjegojnë fatin e saj të panjohur. Komunikimi i fundit ishte se ata kishin shumë pak karburant dhe po ndiqnin një vijë navigimi të shënuar 157-337. Kjo ishte e fundit e dokumentuar nga ajo ditë e 2 korrikut 1937.
Megjithse u ndërmor kërkimi më i shtrenjtë ajror dhe detar në historinë e Shtetet e Bashkuara, duke mbuluar rreth 250 mile katror, asnjë mbetje e qartë e avionit nuk u gjet deri në vitin 2026. Kjo e bën zhdukjen e saj një nga misteret më të mëdha të historisë moderne të kombinimit të guximit, të aventurës dhe enigmës së pazgjidhur. Alien Abduction Theory, teoria e rrëmbimit nga alienët, një teori shumë e diskutueshme por që vazhdon të ngacmojë imagjinatën, është ajo e rrëmbimit nga qenie jashtëtoksore. Sipas kësaj ideje, Amelia Earhart dhe Fred Nolan nuk u rrëzuan në oqean, por u zhdukën papritur nga qielli në një zonë të njohur për fenomene paranormale. Sipas mbështetësve të kësaj teorie, thuhet se ajo mund të jetë tashmë në një tjetër dimension. Këto ishin disa nga teoritë për zhdukjen misterioze të pilotes më të mirë amerikane të viteve 30. Cili version ju duk më i besueshëm dhe çfarë mendoni për këtë zhdukje pa asnjë gjurmë? Lini komentin tuaj dhe do t'ju lexoj me kënaqësi.